Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike këtu në ABC News. Opinioni ishte mbarsu në fakt në 24 orët e fundit me atë që po konsiderohet si skandali Babalja 2, një video përgjim i publikuar në Opinion mbrëmjen e djeshme, një sër kallëzimesh nga palët politike në vend, ka patur deklarata gjatë gjithë ditës së sotme, do të përpiqemi të flasim dhe të hedhim pak sa dritë mbi atë çfarë ndos aktualisht me këta personazhe që me dashje apo pa dashje janë bërë pjesë tashmë e politikës dhe sigurisht edhe sistemi drejtësisë, për të parë se çfarë po ndodh dhe si po vepron drejtësia me këto raste. Përpara se t'ju njohë panelin e të ftuarve, do të ndalemi në një material. Prokuroria Krimeve të Rënda sekuestroi videon e publikuar në studion e emisionit Opinion nga deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani. Ky i fundit ka zbuluar një përgjim të Alfred Alizotit, personi që prokuroria konsideron si bashkëpunëtor të Albert Veliut, në atë që dyshohet se një skenim i përgjimit të vëllait të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Oficerët mbërritën në selinë e PD-s para ditën e së mërkurës, ku dhe bën administrimin e materialit filmik në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë, të premten mësohet se deputeti demokrat Ervin Saliani pritet të japë deklarimet e tij në lidhje me dosjen Babale në Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Saliani ka publikuar filmimin e realizuar me një kamerë të fshehtë të Alfred Alizotit, ku ky i fundit implikon drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu. Saliani nuk tha se kush e ka bërë filmimin dhe se nuk dihet se kush e ka realizuar dhe as nëse mund të provohet vërtetësia e tij. Video sipas deputetit të PD-s hedh poshtë versionin e prokurorisë, pasi sipas tij Alizotit i është bërë presion për të dëshmuar, ndërkohë Alfred Alizoti do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve, pas një vendimi të martën nga Gjykata e Krimeve të Rënda. Jemi rikthyer tashmë në studio, shkoha t'ju njoh me panelin e të ftuarve. Do të nis me zotin Shefqet Muçi, jurist i njohur, ish ministri i drejtësisë. Përshëndetje, mirë se erdhët, profesor. Jordan Daci, jurist gjithashtu. Përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Daci. Spartak Koka, gazetar. Përshëndetje, Koka, mirë se erdhe. Dhe kolegu im i ABC News, Armand Bajrami. Përshëndetje, mirë se erdhe, Bajrami. Në fakt, Bajrami, me ty do doja ta nisja për shkak të aktualitetit dhe për të patur një lloj kronologjie të asaj çfarë po ndodh. Çfarë ka ndodhur sot në Prokurorinë e Tiranës dhe më gjerë? Atëherë kemi një zhvillim ditëve të fundit pranë gjykatës për krimet e rënda, është bërë një kërkesë nga ana e prokurorisë për caktimin e masës sigurisë, 3 masa sigurie për personat Albert Veliu, i konsideruar njohur për publikun gjërë si Babalja, për Alfred Alizotin dhe për gazetarin Dashi. Alfred Alizoti, sipas prokurorisë për krimet e rënda, është personi i cili ka aktruar zërin e vllait ministrit brendshëm Alfred Xhafaj në video përgjimin, në audio regjistrimin e publikuar që në maj të këtij viti, ajo i njohur si audio përgjimi i Babales. Kujtojmë Julin nëse do të bënim një kronologji të thjeshtë edhe për publikun të çështjes, që në maj të vitit 2018, kur u publikua audio përgjimi nga ana e selisë Partisë Demokratike, u pretendua atëherë që ky ishte një investigim i bërë nga gazetari Dashi që do të faktonte përfshirjen e segmenteve shtetërore në trafikun e drogës. Dhe përmes një audio përgjimi të prezantuar, pretendohej që shtetësi Albert Veliu komunikonte me vëllain e ministrit brendshëm, Alfred Xhafaj, për dërgimin e një sasie kanabisit drejt Italisë. Prokuroria për krimet e rënda nisi në atë kohë me vetëm 2 ditë vonesë, nisi një procedim penal për akuzën e trafikut narkotikëve. U vendosën shtetësi Albert Veliu ishte i pari, numri telefonik i cilit u vendosën në përgjim. Nga kontaktet telefonike të konstatuara nga ana e prokurorisë dhe policisë shtetit, ishte një numër që kishte kontakte shumë të shpeshta telefonike, i cili më vonë u identifikua si Alfred Alizoti. Kunati vet apo jo? Jo, ai nuk është kunati. Kështu u publikua. Është pretenduar si kunati, por në të vërtetë nuk ka një lidhje gjaku, lidhje gjinore si kunat, por është një lidhje shumë e largët, thjesht është mënyra se si Albert Veliu e prezantonte në qarqet e Partisë Demokratike ose kur shkonte i shoqëruar bashkë me tonë partinë në afër selisë të Partisë Demokratike, e prezantonte si kunatin e tij. Në datën 1 qershor, deri në datën 1 qershor të 2018-s, prokuroria ka pasur dyshime të forta për një
po themi, të paktën gjithmonë i referohen materialit dosjes prokurisë dhe vendimit gjykatës, prokuria ka pasur dyshime se kishin bënë me një inskenim të kësaj bisede, se nuk ishte personi i cili dëgjoi zëri, nuk ishte Geron Xhafaj, dhe në datën 1 qershor të vitit 2018, Alfred Alizoti ka bërë një telefonat në sallën operative të drejtorisë policisë qarkut Fier, ku ka pranuar se ishte ai personi që fliste si në zërin e vëllait të ministrit brendshëm në atë audiopërgjim. 2 minuta mbas kësaj telefonate me sallën operative, Alfred Alizoti është lidhur me drejtuesin e policisë qarkut Fier, ku i ka pohuar të njëjtin fakt. Kjo e pasqyruar dhe në tabulatet telefonike dhe në transkriptet e bisedave të përgjuara të interceptuara nga ana e prokurorisë. Dhe në vijim ai është sjellë në prokurinë për krimet e rënda, ku i është marrë një deklarim dhe edhe para prokurorëve të krimeve mbrëmjen e asaj dite të 1 qershorit, ai ka pohuar po këtë fakt që është ai personi që ka aktruar zërin e Geron Xhafajt, dhe prokuroria në këtë moment ka bërë ndalimin e procedurës marrjes në pyetje për shkak se personi po rrëfente fakti që i inkriminonin dhe i kanë bërë ditur që ai mund të merrte një mbrojtës ligjor. Është bërë një deri tek mbrëmshmja pastaj pak muaj më vonë është bërë në shtator, është rimarrë në pyetje në praninë e një avokati ku ka pranuar të njëjtin fakt, ndërkohë paralelisht prokuroria për krimet e rënda ka dërguar në një laborator britanik audiopërgjimin për kryer një ekspertimi. Pak më vonë për këtë. Okej. Normalisht. Dhe doli prokuroria, vetëm për ta mbyllur, prokuroria krijoi dyshime të arsyeshme se kishin bënë sipas prokurorisë gjithmonë, prokuroria pretendon se kemi të bëjmë me një situatë inskenuar dhe se personi Fredi Alizoti në deklarimet që ka dhënë para prokurorëve ka pretenduar se Albert Veliu, babalja, i kishte premtuar atij që nëse do të bëni këtë bisedë të inskenuar, do të merrni një shumë prej 200.000 euro, që sipas Fredi Alizotit, gjithmonë bazuar në rrëfimet e Alfred Veliut, ishte një shumë prej 200.000 euro që do të paguaj nga një deputet i Partisë Demokratike me mbiemrin Saliani, dhe ai ka pretenduar se fakti që nuk kishte marrë këto parat që ishin premtuar, prandaj edhe u vetë deklarua. Koka, sa mund të qëndroj kjo? Nuk mora parat dhe prandaj po akuzoj veten. Pas videos publikuar nga deputeti Ervin Saliani mbrëmjen e tjeshme, historia ka marrë një tjetër rrjedh, edhe me sa duket prokuroria e krimeve të rënda ka patur një reagim pas ditës së sotme për të sqaruar pjesën e shoqërimit Fredi Alizotit drejt prokurorisë krimeve të rënda. Fredi Alizoti në atë videopërgjimin e mbrëmshëm deklaronte se ishte shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu drejt prokurorisë krimeve të rënda, pati një mohim nga ana e policisë së shtetit sot, por prokuroria e përgjithshme me anë të komunikimit sqaron se Fredi Alizoti është shoqëruar nga punonjës të policisë drejtorisë Fier ditën me datën 1 qershor të vitit 2018, pas kërkesës që është bërë nga prokuroria e krimeve të rënda, në cilësinë e personit i cili ka djeni për rrethanat e hetimit i cili ishte regjistruar për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike. Pra pranohet që Fredi Alizoti është shoqëruar nga punonjës policie, nga drejtues të policisë Fierit, thuhet në komunikatën e prokurorisë. Por mohohet pjesa e shoqërimit nga ana e drejtorit përgjithshëm të policisë. Gjithashtu, prokuroria sqaron edhe aspektin tjetër që Fredi Alizoti ka qenë nën përgjim mbas të një vendimi të prokurorisë me datën 22 maj dhe i miratuar nga gjykata me 24 maj. Pra, rreth 8 ditë para se ai të vetë ofrohej në drejtorinë e policisë Fierit si person i cili do jepte informacion të vlefshëm, pasi në përgjimet Albert Veliut ka rezultuar që Fredi Alizoti para se të vetë ofrohej, bënte biseda të shpeshta me Albert Veliun dhe biseda ku duke i shqetësuar sipas prokurorisë dhe që provonte përfshirjen e tij si një person i cili ka qenë bashkëpjesëmarrës në regjistrimin e audiopërgjimit pretenduar për Geron Xhafajin, vllain e ministrit të brendshëm. Nga ana tjetër, prokuroria i ka dhënë një përgjigje dhe pretendimit për laboratorin britanik italian, parin, po. Italianin, i cili sipas prokurorisë
nuk ka refuzuar ekspertimin për shkaqe procedurale, të cilat lidhen me aplikimin e konventës të ndihmës ndërsjellë në fushën juridike, sepse këtu kemi edhe një deklarim dhe se kryer e këtij veprimi nuk lidhej me territorin e shtetit italian, pasi kemi pretendim të deputetit Saliani, i cili edhe në studion në mbrëmje në ABC News të kolegës Milori deklaroi se italianët nuk e kishin pranuar ekspertizën për shkak të materialit i cilësisë së dobët edhe mos përputhjes procedurale, mos zbatimit procedurës nga ana e prokurorisë. Se sa i vërtetë është ky pretendim, tani mbetet për tu ballafaquar, ndërkohë edhe asistencën që i është kërkuar ambasadës britanike në momentet e para për të kryer këtë akt ekspertim, ambasada i ka orientuar më pas tek kompania GP French Associated, e cila ka kthyer dhe këtë përgjigje akt ekspertimit, e cila nuk provon se i kujt është zëri në audio përgjim, as i Fredi Alizotit, as i Agron Gjafajt, as i personit tjetër Agron Hysenit. Por që thot ka ngjashmëri të paktën mes dy të parëve. Por që nuk provohet. Por që nuk provohet, pra nuk ka përgjigje definitive. Profesor, janë personazhe që po përdorin drejtësinë dhe politikën në vend, apo është e kundërta, janë të keq përdorur? Çfarë po ndodh dhe si po përshtatet drejtësia me gjithë lloj kaosi që është krijuar, se po ndodhin kaq shumë gjëra dhe ka kaq shumë burime informacioni sa nuk di nga të kapësh fillin. Unë mendoj që ajo që ngatron probleme këtu është vetë politika. Të dy krahat po mirën me deklarata të ndryshme, edhe janë futur problemit të provave të zgjidhjes së çështjes. Kjo bën kundërshtim me të gjitha normat e pushtetit demokratik, sepse kemi të bëjmë me ndërhyrjen në problemet e një pushteti tjetër, që është pushteti gjyqësor, mund të themi neve, por në rast se konkretisht prokuroria që merret me hetimin e çështjes. Duke u marrë me provat organet e pushtetit ekzekutiv, po të themi ne kështu, si edhe palë të tjera të implikuara në këtë problem, deformojnë provat, disinformojnë publikun, edhe njëkohësisht që orientojnë edhe organet e drejtësisë që po mirën me këto probleme. Nuk i lënë të qeta. Unë do të thosha që të gjitha këto që dëgjojmë mund të kenë të vërteta brenda, po të vërtetën ashtu siç është e dinë vetëm ata që kanë kryer në atë parë, edhe pasaj deri në shkallën ku mund të zbulohet e dinë vetëm organet e drejtësisë, të cilat bëjnë krahasimin e provave. Ata mund të kanë edhe prova të tjera, të cilat nuk e dim. Kanë kryer edhe veprime të tjera procedurale, të cilat neve nuk e dim edhe nuk dalin në publik. Ne dim ato që këta bëjnë deklarata politikanët me njëri tjetrin për të shfrytzuar politikisht këto çështje që të kohëve të fundit që kanë dalë, që nuk është një gjë e mirë, thash që dëmton punën e organeve të drejtësisë. Edhe jo vetëm kaq, por neve ndodhemi në një fazë ku gjykatë kushtetuese s'kemi, gjykatë lartë s'kemi. Gjykatat e apelit e këto po thuhet janë të gati të friksuara, gjykatat e poshtë dhe prokurorit e tjera me radhë, dhe kështu që ndërhyrja e politikës ndikon shumë negativisht në zgjidhjen e problemeve. Jep më shumë verdikt politika, po thoni se drejtësia në këtë moment. Po, politika është ajo që gati bën ligjin tani në këtë, pak a shumë edhe i kanos në një farë mënyrë, sepse ata duke qenë në kanosjen e politikës nga të gjitha anët, nuk them unë nga njëra anë, janë pragun e vetingut edhe e kanë shumë vështirë që t'i Kudo vetingu ju në mes. Po kështë e qartë, sepse ata janë nesër do dalin atje, edhe nuk e dinë se vërtet ne po themi që organet e vetimut janë të pavarura, organet e vetimut po bëjnë një punë të shkëlqyer tjera me radhë, por kështu siç po ecin punët nuk më ham mendja se janë kaq të pastra gjërat. Do shkojmë në kolaps të dytë pasoni? Si? Do shkojmë në ndonjë kolaps të dytë pasoni? Nuk e di, me sa po shoh, le të bëjnë deklarata sa duan, të flasin çfarë të duan në këtë të gjithë gjërat, por punët nuk janë në rregull. Sipas mendimit tim. Ndani të njëjtin mendim me profesorin? Padyshim që me profesorin ndajmë të njëjtin mendim vetëm për këtë rast, por për raste të tjera, në fakt, për gjëra të tjera, situata është me të vërtet sa dramatike është edhe qesharake. Është dramatike sepse me të vërtet këto raste po bëhen të zakonshme dhe në një vend normal nuk mund të jenë të zakonshme. Nga ana tjetër është qesharake sepse praktikisht organet që duhet bëjnë punën janë ata që heshtin ose janë të fundit, ndërkohë politika gjithmonë ndërhyn në këto çështje. Praktikisht për sa i përket çështjeve që kanë edhe ngarkesë politike si këto,
Sigurisht që hetimi këtyre rasteve është shumë i vështirë, por është akoma më i vështirë kur politika në dy krahët është shumë aktive. Një gjë është e qartë që askush nuk mund t'jap një mendim të pastër për këtë çështje përveç sa ata që kanë gjithë provat përpara. Pra, logjika e ftohtë e një juristi do duhet të jetë që kjo vlen dhe për gazetarët, madje edhe më shumë, që duhet të rezervohemi në ardhjën e konkluzioneve, me dalje me konkluzionet prera, sepse praktikisht gjithmonë mund të jesh subjekti surprizave, si s'po ndodhen dhe surpriza me rastet e drejtanishme. Për sa i përket problemeve që ngriti gazetari më të drejtë për sa i përket ekspertizës, sigurisht që ekspertiza është në radhë parë një provë shkencore, e cila nuk ka vlerë përfundimtare për zgjedhjen e një rasti. Çdo provë shkencore, nëse nuk mbështetet me prova të tjera, edhe sikur të jetë e padyshim, përsëri nuk do ketë vlerë. Aq më pak që në rastin konkret, prova nuk duket se është provë fare, sepse për sa kohë nuk ka një konkluzion të qartë, nuk e di se si mund të shërbej. Nuk mund t'i referohesh. Nuk mund të shërbej. Madje, për sa i përket përgjimeve, unë kam edhe një qëndrim krejtësisht tjetër që ne si shoqëri, domethënë e kemi nxjerrë. Pak më vonë kjo e përgjigje. Kjo është thëmbra e akilit, kjo është pjesa e përgjimeve. Ja, vetëm një çast. Profesor, në momentin që ndodh, siç ishte rasti i Gjysela Malokut, siç është rasti i Babales, po dhe shumë raste të tjera. Të gjitha këto të shoqëruara edhe me kallëzime penale nga palët politike, eksponent palëve politike mes njëri tjetrit. Çfarë ndodh me sistemin e drejtësisë në këtë moment? Sepse janë e njëjta çështje, protagonistët në hetim dhe vetë politikanët gjithashtu që kallëzojnë njëri tjetrin. Se duket si dopjo, si mbivendosja. Kemi tre çështje këtu. Kemi njerë që janë hetim, në procesin e hetimit, ata personat cilët akuzojnë drejt për kryen e veprës penale, siç është për shembull djali që më mend emrin djali i deputetit. Që akuzojnë. Pra çështja është për atë, nuk është për politikanët. Pastaj këtu politikanët futen nga të dy krahët për të ngatëruar problemin. Për të përgjigjer përfitime politike. Ka kallëzime për shpifje edhe për atë rast. Këtu do të them futen nga dy krahët për të ngatëruar problemin edhe fillojnë edhe bëjnë kallëzime reciproke. Tani në vend që të miren me zbulimin edhe me goditjen e kriminalitetit real, që është ta zëm dhunimi që mund të jetë bërë asaj vajze ose çfarë mund të ketë probleme të tjera, miren me njëri tjetrin politikanët. Edhe harrohet çështja kryesore për të cilën duhet mirë organet drejtësisë edhe miren me shpife, fyeve, ngritje problemet pa qenë, pra e që orientojnë kryesisht atë prokurorin për të marrë me probleme që nuk e shërbejnë askujt, vetëm e ngatërojnë gjërat. Edhe aq më tepër unë do them se as Babalja, as Gjysela, që është si e ka emrin ajo, gjë, kështu në rregull e kam, nuk i intereson njeriu, nuk i intereson popullit. Këto interesojnë vetëm atyre që kërkojnë nxjerrin përfitime politike edhe që i hedhin në treg për të shmangur, se po flas kështu tani atë vëmendjen e popullit nga hallet e probleme të përditshme që kanë, edhe për të marrë me Gjiselën e Ramadana, Rexhepa, që kanë ata gjëra të tjera që si duhen askujt. Ata nëse kanë bërë gjëra të përgjigjen sipas rregullave të përgjithshme. Pra, është një situatë paradoksale, që në vend të lihen organet e drejtësisë të zgjidhin punët, edhe miren me luftën kundër kriminalitetit, duhet të miren me shpifjet që i bëjnë politikanët njëri tjetrit. Shpif njëri dhe shpif tjetri dhe shpostojnë gjithë vëmendje. Sa i përket me falteni. Por nga ana tjetër se ka një arsye pse publikohen nga selit politike dhe ka një arsye pse ka akuza për shpifje. Në të dy rastet që ne po përmendim, se janë më të fortat e kohëve të fundit, akuzohen politikanë të përfshirë. Po e kuptojnë, prandaj përfitojnë nga ajo çështje kërkojnë që të akuzojnë politikanë. Edhe politikanët akuzojnë njëri tjetrin. Tash atë ishte si ishte, vajti ai balla në policia, po nuk vajtin. Bëj kallëzimin që ka vajtu balla në policia dhe mos u merr me atë pur fare, mirësh me gazeta, me televizore, me deklarata, lere organet e drejtësisë të zgjidhin problemin, nëse ka vajtur apo s'ka vajtur, nëse ka bën një ndikim të padrejtë në ndërhyrje për zgjidhjen në çështjes në favor të njërit apo tjetrit. Kështu, po ashtu, pala tjetër, thotë se janë të falsifikuara, janë të montuara, etj. Me radhë. Bëj kallëzimin aty sipas rregullave që ke strukturat e tua që merren me nëse ta mbaroj pasajë. Edhe që bëj kallëzimin edhe le të mirën ata, ta zgjidhin problemin nëse është e falsifikuar apo nuk është e falsifikuar. Kjo që thot profesori do ishte në rregull teorikisht, po kur opozita akuzon për përfshirje në të dy ngjarjet, edhe të prokurorisë, edhe të policisë, po sidomos të prokurorisë, i cili është organi hetues, atëherë këtu kompromentohet çështja për t'ia lënë dorë institucioneve ligjzbatuese në mënyrë që të dalin me një verdikt.
kur kreu opozitës doli dhe sot dhe tha që prokuroria është institucion privat i kryeministrit, policia institucion dhe i kontrolluar, ka një grup i cili funksionon për të zbërë të gjitha denoncimet e opozitës, atëherë mendoj se kjo nuk ngelet më në dorën e institucioneve disbatuese, kur kemi edhe këto handikapet e tjera. Po thot opozita kështu? Apo kështu është situata? Unë po flasim si është, sepse në rastin e fushkrues, profesor, ke një oficer policie i cili nuk e bën detyrën si të duhet në marrjen e një kallëzimi në bazë të kodit procedurës penale. Ta marrin përgjegjësi penale. Qa ka marrë përgjegjësi? Jo, ta marrin në përgjegjësi penale. E morën përgjegjësi disiplinore, e liruan nga përgjegjësia disiplinore, kur ligji ta thotë që arrestin flagrancë në maksimumin e vet do të jetë me 5 vjet. Për ndjekja në bazë pikës 2 të 121. Nuk janë të vërteta. Jo, këto nuk janë të vërteta. Kush janë të Këto vërteta? të gjitha nuk janë absolut, as nuk ka gjë absolute në ligj. Oficeri i parë, oficeri i parë. Ka atje pu vlerësimi. Me prova, po pra vlerësueshmëria. Ligji thotë, supozojmë, dënohet deri në policisë gjyqësore, po flasim deri në kaq vjet heqje lirie, supozojmë, dënohet me gjohë ose me kaq vjet. Kjo nuk do të thotë që patjetër ai u dënon kërka 10 vjet. Atje mundet varet nga rrethanat që është, varet nga shkalla e fajësisë, varet nga problemet e tjera që ka atje, mund të ndiqet në gjendje të lirë, mund të ndiqet e arrestuar, janë shumë janë një mori faktor, ndaj bet edhe shkolla e drejtësisë, ndaj janë edhe gjyqtarët, ndaj ka edhe subjektivizëm brenda për brenda. Kodi procedurës penale ta sanksionon qartë arrestin flagrancë. Arrestin flagrancë? Po thot rastet se kur është arrestim flagrancë, po nuk thot. Tani nuk do mirë me teorinë këtu, tani po them që e kuptova, po nëse mund të ketë probleme mund ta ketë, po unë them se janë shndruar tani me gazetar, mos ma merr për keqë se ka për ty. Janë shndruar, janë bërë të tërë gjykatës, prokurorë të tërë me radhë, atëre i heqë gjykatat prokurorit se na duhen që fare se zgjidhin tjerë. Profesor, vetë the që nuk i ke. Nuk i ke funksionale. Dikush do ta bëj atë. Unë thash vetë fillimet që janë të trembura atëre, unë thash ç'është fillimet, po them që ne nuk po i lëm, se edhe me këto probleme. Lëm të punojnë atëre. Po ti lëm të punojnë, atë po them. Kur janë të trembura, lidhur me arrestin flagrant, ka të drejtë pjesërisht gazetari, në fakt, paragrafi i parë të jep të kuptosh që realisht arrestin flagrant lejohet kur është minimumi 5 vjet burg. Po të lexosh paragrafin e dytë, praktikisht e hedh poshtë paren dhe kjo përdoret nga policia rëndom dhe ka arrestime edhe për raste që parashikohet nën 5 vjet, arrest flagrant. Unë them 5 dhe lart. Paragrafi 2 i 121 i kodit penal që e ka referuar oficeri i policisë gjyqësore, por flasim për qitosin, ose nuk duhet ta kishte referuar me këtë nen, dhe mund duke vlerësuar provat, po flasim për të dytën. Si rregull, shumica po ta lexojnë para, krijohet ideja që vetëm për vepër mbi 5 vjet lejohet arrestin flagrant. Po të lexosh paragrafin e dytë me radhë, ne jeni të jep të një kuptim pra që lejon. Tani, gjëja që ka rëndësi në këtë rast është kjo. Për te teknikës. Ne jetojmë në një moment kur jo teorisë, teoria nuk i shërben edhe publiku se s'do të na kupton. Tani, ne jetojmë në një moment kur lajmi është bërë propagandë dhe propaganda është bërë lajm. Dhe realisht njerëzit tani me të vërtet nuk dinë këtë besojnë dhe këtë mos besojnë. Politika sigurisht përdor interesat e veta dhe jemi të sinqertë, sistemi gjyqësor për te problemeve dhe mëkateve që ka prej vitesh, ndodhet një moment kur praktikisht si pasojë këtij presionit madh është kthyer në një sistem krejtësisht represiv ndaj njerëzve. Në rastin konkret, për shembull, pavarësisht se bëhet fjalë për një vepër siç e kanë klasifikuar mos kallëzim krimi etj, ose kallëzim i rrem më saktë, që parashikohet deri në 5 vjet, përsëri duhet jemi parasysh që arrestin burg si aplikohet tek ne. Kalova unë tem tjetër. Pra praktikisht dhe masat e arrestit që jepen në mënyrë kaq të rëndomt, kaq banale, janë tërësisht në shkelje të legislacionit fuqi, domethënë. Masa e arrestit në burg është alternativa e fundit, ndërsa tek ne në 90% të rasteve kemi masa arresti automatike. Pse gjykatat janë kthyer tashmë në robot. Sidomos gjykata e krimeve të rënda, e shkallës parë është kthyer, unë e quaj pas një lloj problemi, një lloj gestapoje moderne ku për vitin 2017 është gjykata vetëm në botë që ka zero pafajësi. Edhe le ta gjenë gjykatën më diktatoriale në botë, qofse ka një gjykatë tjetër që ka zero pafajësi. Pra, me këtë lloj presione që po bëjmë ne, po përfundojnë që njerëzit po masakrohen nga ky sistem. Dhe në fakt, kjo është një gjë krejt e rëndom për ata për cilën përballen përditshëm në sistem. Dhe ky lloj qasje ndaj problematikës së drejtësisë, jo vetëm që dëmton në radh para drejtësinë, por në radh parë cënon interesat e qytetarëve. Qofshin ata të përfshirë, qofshin ata që do përfshihen nesër. Tani që të vim tek çështja, drejtësia në këtë moment si po vepron me këtë rast? Marrim pjesën Babala.
Shiko, drejtësia nga pikpamja procedurale ka një procedurë standarde që e ndjek. Bëhet fjalë për një kallëzim ose për një marrje dieni kryesisht, në rastin konkret pat një fillim kryesisht të veprës penale, sigurisht veprimet e para hetimore janë identifikimi i mundshëm etj. Kryerja e veprimeve të ngjashme. Ne nuk kemi laborator që të mund të bëjë krahasim, edhe pse në fakt këtu tek ne ka ekspert privat të cilët kanë programet e duhura për të bërë krahasimin e zërit. Por duke qenë se krahasimi i zërit këtu tek ne kishte problematikë. Nëse ne kemi një ekspertizë britanike që vjen me një konkluzion jo definitiv, siç është ky rast, përse lëshohet urdhër arresti për këta dy persona? Ka edhe një problem tjetër. Përveç kësaj, përgjimi, edhe sikur të jetë i urdhëruar nga gjykata, nuk është provë, por është mjet për marrjen e provës. Dhe gjykatat e kanë banalizuar, sidomos krimet e rënda e kanë banalizuar këtë rregull ligjor dhe e kanë kthyer çdo përgjim tashmë është provë. Në fakt është mjet. Pra edhe sikur të ishte urdhëruar nga gjykata dhe të ishte saktësisht e vërtetuar përgjimi, përsëri ky përgjim, nëse nuk do mbështeten nga prova të tjera, nuk përbën të shkak për të marrë qoftë edhe masën e arrestit. Pra për mendimin tim është krejtësisht e gabuar qasja në rastin konkret. Sepse edhe nëse do të ishte përgjimi i ligjshëm, që për mua është përgjimi i paligjshëm, qoftë është, përsëri standardet ligjore nuk e lejojnë që atë ta cilësosh provë absolute e cila do të mjaftonte që dikush të urdhërojë arrestin në burg. Por edhe sikur të ishte krejtësisht e provuar, kjo s'do të thotë që njeriu duhet të përfundojë në burg se s'bën. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe njerëz që akuzohen për vrasje të shkallës parë që e quhen ato, ose për vrasje me paramendim shkalla më e rëndë, dhe gjykohen gjendje të lirë. Madje gjithë sistemi jon bazohet në të njëjtin princip, ku midis tjerave garancia pasurore dhe shumë elementë tjerë janë elementë që gjykata injoron në mënyrën më të rëndë të mundshme. Pra, sido që të jetë puna, për mendimin tim masa arrestit, përtej rëndësisë që ka marrë rasti, nuk legjitimohet në rastin konkret. Bajrami, çfarë ndodhi me sepse Jahuna është ke video përgjimi mbrëmshëm normalisht. Është vërtet që gjykatat shqiptare janë paksa represive sa i përket caktimit të masës sigurisë arrest në burg. Patjetër unë si një gazetar që ndjek çështjet e gjyqësorit prej më shumë se një dekade, e vëmëri që kjo është mjaftueshëm, mbase nuk jam person i duhur them e tepruar, po është masa më e përdorshme, më e zakonshme për çfarëdo lloj vepre penale. Doja të rikujtoja shumë shkurtimisht gjatë procesit vettingut për prokurorin e përgjithshëm Arta Mark, kur përfaqësuesi i ONM-s në seancën dëgjimore, megjithëse zonja Marku përfaqësua në atë seancë nga avokati i saj, zoti Theo Jacobs, vëzhguesi ndërkombëtar, kërkoi pati dëshirën që të kishte përballë zonjën Marku dhe pikërisht t'i kërkonte asaj që t'i sugjeronte prokurorëve të kishte një ndryshim të frymës penale që prokurorët mos kërkonin kaq shumë masa arrest në burg. Gjithsesi, për të kaluar tek çështja në fjalë, ajo që pam dhe dëgjuam, gjykata për krimet e rënda ka vlerësuar të paktën në vendimin që për personat e dyshuar, për cilët është lëshuar urdhër arresti, si Albert Veliu, i cili ndodhet në Kosovë, Babalja, dhe për Fredi Alizotin, ma siguria arrest në burg e ekzekutuar tashmë nga policia, gjykata e ka arsyetuar, gjykata për krimet e rënda e ka arsyetuar me rrezikun, mundësinë e rrezikut të largimit të këtyre personave. Po s'është fare kompetente për të thënë kjo gjykatë. Ç'pun ka gjykata krimet e rënda për këtë lloj vepre penale? Ka pasur një debat fort edhe në sallën e gjyqit. Është totalisht e paligjshme. Edhe në sallën e gjyqit ka pasur një përplasje të fortë mes avokatëve dhe prokurorisë. Avokatët pretendimin fillestari i tyre ditën e ndjeshme në sallën e gjyqit ka qenë për shpallje mos kompetence, pasi sipas avokatëve gjykata për krimet e rënda nuk ishte kompetente për të shqyrtuar personat të dyshuar proceduar për këtë vepre penale, por sipas prokurorisë, sipas dy prokurorëve në sallën e gjyqit, çështja është regjistruar për veprën penale të trafikut narkotikëve dhe sipas prokurorëve ende hetimi vijon, është në proces e sipër dhe vijon hetimi për trafikun e narkotikëve, prandaj edhe kjo masë fakti që ky njeri është në masë arresti në këto momente dhe publikohet një video përgjim ku ai mbas publikimit të përgjimit të mbrëmshëm të Fredi Alizotit, realisht kjo krijon ose më saktë e shton atë kakofoninë e gjithë mozaikut të këtyre muajve apo të gjithë kësaj çështje. Ky njeri është në arrest në këtë moment. Dalin këto të dhëna që pam mbrëmjen e djeshme. Çfarë ndodh? Tani lidhur me kompetencën kështu. Sa besim mund të kemi që ai mund të pohojë atë që është thënë e më gjerë. Po sikur dal thotë ai e thash gabim se më kërcënuan policët. Çfarë do thonë? Prandaj po pyes, kur është në këtë gjendje në masë arresti,